Po, gjatë studimeve jo mundu me shfrytëzu kohën e studimeve, sepse kisha frikë që kur të vini kohë që krijoj familje, ma nuk e kam luksin e kohës që me shfrytëzu për gjonat në cilat unë kisha dashtë, jo mundu, falë zotit ku marrit disa gjona me cilat unë ku më ndru dikur si kur studente. Në qytetin nga unë e vi, ka pedagoge, nuk kam informatën se ka se cila shkollë, po e di që janë të furnizune të gjitha shkollat, kanë pedagog, të pak të dy shkolla është një pedagog, dhe më thonë ka pedagog në komunën e Drenasit, për vendet tjera nuk e di, flasë për qytetin tim. A është e rëndësishme të ketë pedagog në shkolla? Gjithmonë. Asniherë një staf i shkollës nuk është i kompletuar, duke pas vetëm drejtorin, mësimdhënësit, punëtor teknikushërbyes, nëse nuk kanë edhe pedagogun. Pedagogu ka mjaft detyra dhe përgjegjësi, cilat e karakterizojnë punën e tij në shkollë. Si puna me fëmijët, me mësimdhënësit, me planet vjetore, mujore, javore, besa ditore, me përcjell rritjen e mësimit si është në shkollë, me përcjell lëshmërinë e nxënësve, veshjen, a respektohet rregullat e shkollës, a respektohet kodi i veshjes, me bë krahasimin e vitit para prak me vitin tani që jemi, me bë krahasimin e në suksesit, a është në rritje, apo ka qalu dikon. Pra, pedagogu është patjetër shumë i nevojshëm që të ketë secila shkollë, të ketë edhe shërbimin pedagogjik. Në gjitha të përgjithsi që i përmande, sa është vështirë me arritë prej një pedagogo, duke qenë se jo realisht i mbulon një dy shkolla të qytetit të Drenasit. Besoj që jo vetëm puna e pedagogut, po çdo punë e mundshme, nëse kryhet jo vetëm si punë, po e bën me qef, e bën me dëshirë, jo me bindur që arrihet secili synim, secilën punë. Unë këtë punë nuk e shoh vetëm si një punë që duhet me shkuar me u kthy, po është një mision, ashtu si duhet me qenë puna secilit mësimdhënës, jo vetëm punë, po mision. Unë thjesht e ndjej dhe dëshiroj që t'jap hakun kësaj pune. Nuk besoj që duhet jetë shumë e vështirë, derisa jetë paktën çdo ditë aty. Unë jam 3 ditë në një shkollë, 2 ditë në një shkollë tjetër, po arrij që me i kry punë të mija çdo gjë që kërkohet. Nëse ka probleme tek nxënësit, gjithmonë ata fillimisht merren me kujdestarët e tyre, mundohen me trajtu problemin, nëse nuk mund me gjetë një mirë kuptim, vinë pastaj te on dhe gjithmonë bashkarisht edhe me prandaj e cekë më herët rëndësinë e trekëndshit didaktik, që është mësuesi, prindi dhe nxënësi.